Të ishin kronika, tani shfletëm klanë Macedonia.mk për lajme në pak minuta, si erëzgjuar bota sot për këtë 16 mars, marim vesh tani. Turqia ka vendosur për antarësimin ton në NATO, thot Finlanda. Presidenti Finlandës, Sauli Niinisto, tha se pret që homologu i tij turk, Recep Tayyip Erdogan, t'i tregojë nëse Turqia po miraton kërkesën për antarësimin e vendit nordik në NATO, kur të dy të takohen në Ankara gjatë kësaj jave. Dihej se sa po presidenti Erdogan të kishte marrë vendimin e tij në lidhje me ratifikimin e antarësimit të Finlandës në NATO, ai do të dëshironte të takohej dhe të përmbushte premtimin e tij, ka thënë Niinisto për Reuters. Lajmi erdhi pasi kryeministri suedez Ulf Kristersson tha gjatë një vizite në Berlin se ai shpresonte se pranimi i vendit të tij në NATO do të ratifikohej nga Turqia më njëherë pas zgjedhjeve të përgjithshme të planifikuara për në maj. Kancelari gjerman Olaf Scholz u tha gazetarve se pranimi i Suedisë dhe Finlandës në aleancën ushtarake ishte kritik për sigurinë tonë. Argentinë. Norma inflacionit shkon në 100%, më e keqja në mbi 30 vjet. Pra norma vjetore inflacionit Argentinës kaloi 100% në shkurt, njoftoi Agjencia Statistikave të vendit, hera e parë që ka arritur në këtë shifër që ka periudha e hiperinflacionit të vitit 91. Në tregje, dyqanet dhe shtëpite e Argentinës, ndikimi i rritjes së çmimeve po ndihet fort pasi një nga normat më të larta të inflacionit në botë po ndikon të të ardhurat e njerëzve. Me inflacionin ka që të lartë, çmimet ndryshon pothuaj se çdo javë. Ua, 100%. Ne ankohemi me 15, prap mirë. Lajmi radhës, çfarë po ndodh në Credit Suisse? Credit Suisse është një bank globale investimesh dhe firmë shërbimesh financiare themeluar në Zvicër. Aksionet e saj, që është banka e dytë më e madhe në Zvicër, ranë më shumë se 30% gjatë ditës së djeshme pasi aksioneri kryesor, Banka Kombëtare Saudite, përjashtoi mundësimin e ofrimit të financimeve të reja për shkak të rregulloreve që kufisojnë aksionet e saj. Ky zhvillim i fundit është një tjetër goditje për Credit Suisse, e cila është përfshirë nga një sërë skandalesh financiare. Silicon Valley Bank pasoi kolapsjavën e kaluar, tani Credit Suisse. Thënë kjo, bankat janë të shqetësuara për pasojat globale. 9 nga 10 persona në kampet siriane janë zhvendosur disa herë, është lajmi i fundit. Pra 9 nga 10 persona që jetojnë në kampet e Siris janë bërë disa herë të pastre, si pas sondajit të ri, tërmeti shkatrues i shkurtit në Turqi dhe Siri, i cili vrau 10 mijë njerëz, shkaktoi një situatë kaotike, si pasojë së cilës rreth 98% e sirianëve që jetonin në kampe mbetën pa strehim të sigurt, si pas raportit nga Action for Humanity. Mirë, këto ishin lajme në pak minuta, dhe tani dhe një informacion të shkurtër për asaj përket zhvillimeve pasi Vjosa u deklarua u shpall dhe zyrtarisht si park kombëtar. DiCaprio ka thënë, historike, lumi do të rrjedh i lirë për gjithmonë. Ju e dini se dhe më herët, pasi Leonardo DiCaprio nuk është vetëm aktori suksesshëm, kohë së fundit ai është angazhuar shumë si aktivist për të mbrojtur botën dhe ngren zërin sidomos për të ndryshimet klimatike dhe gjithçka që i bën dëm natyrës. Dhe kishte postuar edhe më herët pra iniciativën që Vjosa të bëhet park nacional dhe të mbrohet rrjedha natyrale e saj, pra e lumit dhe degëve të Vjosës. Dhe tani pas shpalljes, ja, Leonardo DiCaprio, përveç se është një nga aktorët më të suksesshëm o zot, të njëjtin gjë, ai së fundmi është ndruar në një avokat të natyrës. Pra, ai ka shfrytzuar rrjetet sociale dhe dalje publike apo fjalimet në evente për të folur mbi problemet e ruajtjes së natyrës. Disa herë ai ka shkruar për 10 milion djegësit e ti për lumin Vjosa në Shqipëri. Me shpalljen e Vjosës Park Kombëtar, DiCaprio shkruan se është bërë histori dhe kjo fal bashkëpunimit mes qeverisë shqiptare, shoqërisë civile dhe bizneset. Aktori i njohur e quan Vjosën, një nga lumejt e egër të fundit në Evropë, teksa shton se lumi do të rrjedh i lirë përgjithmonë nga burimi në det për ta shijuar brezat e ardhshëm.
ja postimi plot. Sot është bërë historia, bashkëpunimi mes qeverisë shqiptare, shoqërisë civile dhe biznesit ka krijuar parkun e parë kombëtar të lumit të egër në Evropë. Lumi Vjosa do të rrjedhë lirë përgjithmonë nga burimi në det për ta shijuar brezat e arshëm. Një vizion i ri për ruajtjen globale të ujit është këtu. Urimi për gjithata, urime për gjithata që e bën realitet të përpjekjet të mahnitshme, ka thënë DiCaprio në rrjetet sociale. Ne na bëhet shumë qefi kur sigurisht personazhe kaq të rëndësishme dhe të mëdha botërore flasin për çështjet tona shqiptare dhe më në fund, pra siç tham, jemi gëzuar jashtë mase që lumi do të rrjedh i lirë nga deti në nga burimi në det. Bukur, të ka thënë DiCaprio për Vjosën. E tani do të kalojmë te rubrika A e din se e kemi materialin e ri